nuk e kom prit që kom e marrë diçka edhe me vetë postimin e kësaj videos nuk kom prit asë një herë që kom mas pari që kom u bu ka që modhe edhe që kom e pas ka që shumë buj një publikimi një videos edhe që kanë me marrë masa ka që shpejt edhe kom e ndodhë një gjoj e tjilë që shka ndodhë diri tash.